lovë të jeshtë parë më të policia dhe ndaloj. Ama bursë së konstativi, no. Edhe flet për i policia, ka të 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 janë e vështirë. Të të janë e vështirë, policia vështirë, pa dhe ne të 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 Olledi, më stërpiz, maj sinjali mirë, Olledi. Po mirë, më stërpiz, se jetë lajtë, jetë lajtë. Olledi, më stërpiz. O të shkujmë venë, më burë. Po ikë pra më venë. Ani me ija. Jo, ija, pa jo. Dy fjalë se nuk dua që të keq interpretohet vizita ime sot këtu. Kam marr pjesë në këtë ngushëllim edhe një herë për t'i shprehur me shumë hidhrim nga shpirti ngushëllimin dhe mia për humbjen tragjike të fëmijës. Kam marr dhe si prind, si qytetar dhe falenderoj familjen Avdia, e cila i mirëpriti ngushëllimet e mia, dhe që përveç se çfarë ka ndodhur dhe përgjësive, i mirëkuptoj dhe i falenderoj që ngjyrimet caktuara i kanë lënë me njanë dhe janë duke vuajtur të gjithë atë që ndodhi. Ju falenderoj.